roze. Qa gojë thua e më se e bën ata? Pse më nuk është shqiptare kjo gruaja që po festan? Qa gruaja më është Modrić? E mirë se e këthejmë pjesën tjetër. Po, po, po. Minute në 10 kë pjesë do të këthejmë. Pse nuk janë deshën nga 120 minuta si filma? Apo s'kallë.